Ekspertët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por njëkohësisht edhe statistikat kanë treguar një rritje të rasteve të reja me COVID-19 në vend. Janë, sipas disa të dhënave të publikuara, 100 raste të reja nga 100.000 banorë dhe sipas të dhënave janë treguar që 80% e këtyre kanë norma vaksinimi me norma të cilat janë nën 40%, pra kanë vaksinuar qytetarët më pak se 40% të tyre dhe nëse bëhet një krahasim të rasteve të reja me COVID-19 krahasimisht me javën e kaluar, kjo javë ka pasur një rritje me 47.5%. Gjithashtu edhe qendra për kontrollin edhe për parandalimin e sëmundjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka treguar se edhe shtrimet në spitale janë shtuar sërish kohët e fundit, madje një prej të dhënave të cilat kjo qendër ka treguar është se 99% e rasteve dhe personave të cilët kanë ndruar jetë për shkak të COVID-19 janë pjesë e kategorisë e personave të cilët nuk janë vaksinuar, duke inkurajuar dhe mbështetur sërish vaksinimin të qytetarët amerikan. Njëkohësisht, doktoresha Jennifer Nuzzo, e cila punon edhe për Institutin Kërkimor Johns Hopkins, ka treguar dhe ka bërë publike këtë hartë e cila treguohet edhe rritja numrit të personave cilët janë infektuar me COVID-19, duke treguar që sërish të rastet e shtrimeve, por njëkohësisht dhe rritja e këtyre rasteve, kohët e fundit ka pasur një rritje të konsiderueshme, duke u shprehur që shqetësimi më i madh është tek ato shtetet e cilat nuk i kanë vaksinuar aq sa duhet popullsinë e tyre, pra me norma të ulta të vaksinimit të popullsisë, duke u shprehur se sigurisht duhet që analiza jonë të fokusohet edhe tek vendet të cilat kanë edhe një rritje të numrit të personave të cilat janë duke vaksinuar, duke u shprehur që sigurisht vaksinimi ka rëndësinë më të madhe në këtë kohë dhe duke bërë dhe njëherë thirrjen për njerëzit që të vaksinohen sa më shpejt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.